Atëherë sot në emër të grupit demokrat, por edhe të opozitës parlamentare, unë propozova një projekt ligj i cili ka të bëjë me verifikimin e kandidaturave të deputetëve, të kandidatëve për deputet, por edhe të kryetarëve të bashkive, nëse këta persona janë të kanë qenë ish bashkëpunëtor të ish sigurimit të shtetit. Dhe në fakt ka ardhur koha që ne ta hedhim këtë hap, është një hap i cili nuk është hedhur dhe nuk është bërë në mënyrë rigoroze, pra të kemi një lustracion të figurave të kryetarëve të bashkive apo dhe deputetëve, nëse ata vërtet kanë qenë të bashkëpunëtor të ish sigurimit të shtetit. Mendoj se ky është një hap shumë i mirë dhe mendoj se u gjet një dakordsi për ta verifikuar dhe për ta shqyrtuar këtë propozim. Është një propozim që ka ardhur në një model, me një model polak dhe do shikojmë nëse ky është modeli i dur, por rëndësi ka që ne kemi gjetur një dakordsi dhe është një hap shumë i mirë për të pastruar një herë mirë politikën nga ata persona që kanë patur gisht në internimin vrasjen e shumë shqiptarve gjatë regjimit komunist. Tani 30 vite pas, në fakt ky hap është goxha i vonuar, por është koha e duhur që ne ta hedhim këtë hap si shumë vende ish komuniste dhe do tregonte vërtet pastërtinë e çdo figure që do të kërkoj pra votën e qytetarëve nesër, nëse ata vërtet kanë qenë bashkëpunëtor të ish sigurimit të shtetit. Përveç kësaj, ne kemi rënë dakord edhe për përdorimin e teknologjisë gjatë procesit zgjedhor. Mendoj se kjo është po ashtu një hap pozitiv. Kemi rënë dakord në parim në lidhje me këtë çështje, patjetër që ka disa problematika në mënyrën teknike se si mund të aplikohet, por palët janë duke punuar bashkë me njëra tjetrën dhe ekspertët do vijnë në punë se si mund të ta provojmë aplikimin e teknologjisë në zgjedhjet e ardhshme. Këto ishin disa nga propozimet, presim që radhën në takimin e radhës të flasim pikërisht për atë që unë kam folur gjatë gjithë kësaj kohe dhe që është në fakt kali betes i opozitës parlamentare që është propozimi që të bëjmë mbi ndryshimin e sistemit. Pra në vjetin e ardhshme ne do flasim pikërisht për ndryshimin e sistemit dhe temat të tjera që do të diskutojmë bashkarisht. Faleminderit. Faleminderit.